City Night. Programi më lafazan, më argëtues dhe më çmendure. City Night, i vetmi program me Kalin Mrena. Me Kalat! Nga ora 21, çdo të hënë dhe të mërkur. Më mirë kaq se sa kur. Ky program mbështetet nga Lufra. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma, mirë se vini, mirë se rivini sërish live këtu në City Night Radio Show. Oh, është e mërkur. Kujdes. Data xhanxhan 2 nëntor. Pse? Po pse? Se e lëshën një herë. Jo, jo. Po ç'a? Thjesht ishte me nerva që parë. Po të mbaj me të mira. Faleminderit, por mund të ishe kujdesur që parë që mos bëhesha me nerva. Unë jo. Ska, po që për këto gjëra unë të lënë në balk. E vura re. Okej, siç e vutret, nisëm po ashtu siç na takon, çmendurisht, sërish këtu në City Night Radio Show. Duke bër vretje shoku. Po po si bëre vretje shoku se gjure, s'ka nga mëson. Po s'bëra unë vretje, ti kush do të bëj? Ti. E drejtë është e drejtë. Përshëndetje Apelomania. Si ndihesh tashmë më i rritur? Ha? Një kali vërtet. Okej, okay, urime Apelomanis që nga mëzmë në fund të bëkal. Një welcome to the city. Welcome to the city. Welcome to the city. Oh yeah. Oh yeah, pasi. Oh yeah, pasi. Ore, a dëgjojmë mirë me këtë mikrofon apo kam bërë prapë ajo gjëja? Jo. Alo, alo, dhe unë se shkam një mos dëgjim. Alo, alo, alo. Ty të dëgjoja. No, unë ty dhe ty, unë ty dëgjoj mirë. Mu dhe mu nuk po dhe mu nuk dëgjoj mirë. Unë jam rregull për vetëm e vetë. Mos më shko ashtu beral, mos më thuaj pse bëhesh me nerva. E. Okej, okej, okej. S'po e gjej këtë temën. Çfarë s'po gjen? Temën. Po tema tashmë në live stream mund ta lexojnë dhe shumë shpejt do kem të postuar edhe në Instagram. Së shpejti. Jo, më njëherë pas këngës së parë se okay. Na rrof që e bëra gati që në orën 6. Vallaj, çon 6 më, çon 5 gati. Çon 5. Çon 3 gjysëm. 4. Në 4 mritëm ne. Po, në 4 gjysëm. 3 2. 3 4 pa ca e kena botem. Jo, po na shkruaj për gati për postim. A për postim se di unë. Se nuk ja dërgoni brigadier Metit, do t'i jep në një orar për postimin e temës. Gjete, mos e nuk i zëvë. Gjete, ti do postohet nesër. Mos na ngatron, mos na ngatron. Bëri transmetim nesër postohet. Do bëhet më keq se tema që kemi realisht sot. Ta jap un përgjigjen. Ç'a ti bëj? Ç'a ti bëj? Ç'a ti bëj? Më përpara, ç'a ti bëj? Më përpara, ç'a ti bëj? Ç'a ti bëj? S'më dëm një met, mo, do të kemi edhe këta tani. Ej, urime, urime edhe Meti, se kishte dilinë edhe ai bashkë. Ai nuk u bë kal, po u bë kriç. Jo, apelo, besoj e dëgjuat atë deklaratën dedikuese që ne bëm. I bëm dhe ripostore. Duke nisur nga sjellësit tuaj në jetë. Po. Por fash, edhe ai njësoj si ti, po sikur Zotit, ti nuk je si ai. Edhe në shumë aspekte. Vetëm flokë të bashkoj, ai po të vjen pas. Në rregull. Tema e sotme, në forumin e temave që të shkojnë, të shkojnë ndërmend, këtu në City Night. Sa melodios e bëu për Zotit. Shumë. Por në rastin konkret është që të dalin e së dalin parasysh, se së që postu akoma. Por ju që por andishtë në live stream edhe në City Ship, edhe për më tepër në YouTube, tek Triangle Media Group, me afton të klikoni City Night Radio Show dhe del live, tash me shifit postuar. Tema është pikërisht, kush në këtë bot ka më shumë shpirtra se sa macja? Are kush gjë? Si di një unë, bo, se them do. Jo, jo, jo me politikan. Ta ka pa filmin. Ta ka pa filmin, dha, më nga ngatro me politikën. Di dhe unë atë, po prapë është me politikën. Jo, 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 jo. Jo me politikë. Rrje, ma, kemi halet tjera në. Po, letë kënë halet e tyra. Bësha ka, se është dhe njone këllat që ime, valla. Ka pas një nga ju macë në shpi? Po. Se unë po, kam pas. Gati 12 e më te për vjetë. 12 mace. Jo, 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 jo. 12 deri 13 mace. Po, imagjino që nga vjetë të thuaj vetë. 12 vetë.
Edhe kam pasur edhe macë ke lagja. E kemi pas shprehjen që ka 7 shpirtra, 9 shpirtra. Sa thotë për macët që kanë? Sa shpirtra kanë? 7. Po. 7. Se na rap ju herë nga balkoni i kapit 5 edhe numëron, i kapit 4 e numëronim. Okej, i mbetën edhe 2. I mbetën edhe 4, i mbetën edhe 5. Kjo është histori shtrikash. Unë i hidhja pak vetë. Jo. Edhe prapë, sa shpirtra unë? Sa shpirtra unë gjelën? Jo, nuk arrita të 4, se kishe një gjëtë keqe maçoku im. Më shtriti astiku, linë të qime, mu mik të menje. Se në shto eshin flogët. Ty nuk e dinë që më bënë alergji qimet në kokë. Nëne, Beral në falë që është si i pavënd mua bretin në rastin tëndë, po... E, se i dua kafshët, se fillojnë ta... Po, pikrish. Kene vënë re që macet kanë një mjaullim ndryshe kur janë nafër njerëzve dhe një mjaullim ndryshe kur janë me njëra tjetër. I kanë edhe një mjaullim ndryshe kur janë me ato. Ndoshta... Me ato pra, macet e tjera. Ndoshta me njerëzit... Nuk ka ato tendenca që kanë me njëra tjetrën. Gjo, mos e keq kuptojmë temën për gjithë ata që po na dëgjojnë. Nuk është tema për macet, nuk kemi dot për macet. Jo për shpirtrat më, kemi për ata që kanë më tepër shpirtra se edhe macet biles. Thuaj që macet kanë 7. Ore si gjën gjë, po them. Ore, kjo është ajo shpreha. I thu shpirti dil e shpirti i thot s'më do kokra e qejvit. Më duan kuaj. Pikërisht. Ej, një përshëndetje për gjithë dëgjuesit me Kalatan, apeli i kalave. Hajde. Ha? Humbën kalat. Humbën pritë se ka ikur stalla. Hapi të rëstallës. Erdi stalla. Hapi të rëstallës, hapi të rëstallës. Halloween i më laj, këto. Okej. Tuk, jam, tuk, bol më. Po. Po. O, nëne! Iku një shpirt. O, nëne. E dhe gjasht ka njel. Kush mbi këtë bot ka më shumë shpirtra sa sa edhe vetë macet? Dhe me një përgjigje alla City Radio, që ju për momentin nuk keni kulçoni. Si, re? Të shkruaj në direkt në Insta Message. Oh, në Insta Message, po. Më thuj që ka arru prap telefonin. Jo, thjesht në vizet. Për njëta njërë, që do. Që do. Eci, bashdojmë. Me një përgjigje të saktë alla City Radio, ju mund të fitoni tre nga dhurata tona këtu në City Night. Njëra është një proper pizza 60 cm në diametër me çfar shije të dëshironi juve. Kurë? Ashtu, njëra është da e zbuloj. Do e kemi. Po, tjetra? Një ëmbëlsir apo tort nga Deseo Sweetness, apo 24 orë tek Box Gamers Club. Po. 24 orë argëtim, më falni, tek argëtim, Box argëtim. Argëtim me argëtim me shpata dhe me pite. Jo, mund të luani atje lojra elektronike. Luani loja elektronike, si por ta marrin vesh do këta çfarë bën atje. Mund të luajnë lojra elektronike. Që mund të përkthehen për plasje fizike. Po. Don për plasje fizike është për shembull mund të luani FIFA. Po, dhe rrundoni shpatash. Dhe mund t'i çani pite. Mund t'i çani pite shokut në FIFA. Po, edhe dhun verbale mi dismish. Pasta aty ka një dhon prive që mund luni shpatash. Aty shjarojnë mua bete pastaj. Aty shjarojnë mua bete. Keni kos një filma. Kos lufra aty. Mund të bëni një filma. Tek. Gjo, unë themë... E lë me kaj. Këthejemi të... Okej, të tema. Këthejemi të... Te guri rënë në vëndë vetë. Këthejemi në studio, pra. Okej, në rego. Këthejemi pra këtu në studio, në City Night Radio Show. Këthejemi në studio. Ku i ku grendo? Ja u li këthejemi, qa bëjmë dëni? I vëm një kanga. Apelo në përshëndet. Më duke se si i këthejemi vetëm, re. E të gjove dhe ti këti që të gjove a unë? Ka. Are këthejemi në studio. Figurën, baj duart lartë. Duart lartë, se. I ku grendo, hala. Shiko dhe ti Hobbit. E kam parë. Se një shoku jon e pa dhe shpëtoi. Më fal, mos i lëvizë gjë pa dashur piçin. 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 O zot. Jemi ne. O zot. Bash me Kalatan. Ore, mos lënd perëndia vetëm, thonë. Bash me Kalatona. Mos të lënd perëndia vetëm. Kush? Se kur jemi shumë zbien zy asnjë. Fare. Ja hire i gurti, ku do bie? Ti ruaj kokën ti. Amo mbolse bagam. Në rregull. Kush mbi këtë tok ka më shumë shpirtra se sa edhe vet macet?
Mendoni, dhe ndërkohë ne do rikthehemi pas fare pak shkëputje publicitare në respekt të mbështetësve tan. Faleminderit Lufra, faleminderit Proper Pizza, faleminderit The Seven Sweetness dhe faleminderit Box Gamers Club. City Night. Po ndiqni City Night në City Radio. Më bëri shumë kurioz kjo veshje e kësaj më lavë. Po, është bërë si krim. Krim zeza. Po, kjo mos ka kujtuar zanafillën e saj si në botën e showbizit, figjura. Mos ka kujtuar zanafillën e saj në botën e showbizit. Do të ka qenë krim dhe ka hapur flatrat pastaj, edhe ka dalë me këtë trupin me xixa. Ka dalë flutur, e thua, mund të jetë me një me këtë lloj nën kuptimin, një brenda kuptim. Mund t'i gjeni tek Instagrami @cityradioalbania këto, mund të shikoni këtë klumin. Po. Që është bu si krim, që be fason si krim. Po, kishte hyr aty kishin qesh gjithë me lot. Kush është kjo? Është normale. Normale, normale. Po kur hapi flatrat ajo pasaj. E mua më erdhi njëra duke luajtur, kishte vënë mask na këto ninja. Ninja bo ninja. Me telefon u afrua kështu, vap. E unë isha. Ajo, ai ishte kostumi. Stop ai. Gjeli kështu ajo. E ulani amun. Kush je ti më? Je me mask më. Kush je ti? Çfarë mendova për momentin kur the ishte si ninja, thash me shpatë në dorë erdhi ta preu muzikën. Po. Po në... sa kemi dy duar, le të presim njërin. Dy kishe... duar për një kokë, po për cilën? Se kishe... duar Genzi, duar, jo kombot. Dy duar për një kokë tash orë. Ashtu. Pra. Kokë, kokë tash orë. Po ndonjë dyshe legë në një portë dalë. Dalë. Ore. E, se po pyesja. Do t'ja fusim kalin edhe ne në një. Se e kishim kështu temën e emisionit kaluar, domethënë. Erdhi ndonjë te parti jot i veshur si policia tatimore. Jo. Okej. Pas kemi shpëtu paq. Policia tatimore. Po jo si policia tatimore, nuk dukeshim fare që ishte policia jashtë. Imagjino këto lepurushe të veshura kështu si police. Jo. Ç'kemi koleg? Jam kurioz të di si ndezin fenelinat. Jam kurioz të di ku i kanë fenelinat. Edhe basi kanë vetëm drita të kuqe. A bo, bo. Dizën kështu kuqe. Tu rela, rela. Ato që ndodhen në vana, ato që ndodhen, s'ka të keq, s'ka të keq. Na rregull. Nëse me blu janë au aso i thon. E pra. Kuqe, kuqe është më mirë. Jo me blura. Kuqe. Kuqe, kuqe. Po më kuqe, jo për Halloween. Jo. Për Halloween më e bukur ishte bo Kim Kardashian. Si ishte bo? Ishte bo si ajo ke X-Men i figjura jo bluja. Vetë ja kujtove nga kuqja. Se ishte bo si Kimi. Ishte bo si ajo bluja ke X-Men i figjur, por nuk ishte vesh as i gjoj, ishte vetëm e pikturume. E fort do ishte që Kim Kardashian. Kim Kardashian ishte bo si Luana. Jo, është bërë era i strefi si Paris, si Paris. Hilton. Jo, se drejtoj, thashe ishe bërë si Sylvester Stallone. Era i strefi është bërë si, po drejtojnë dhe dorën të nga Sylvester Stallone. To, në regull, me që këta po shohin këto në Instagramin e Sylvester Radio. Sylvester Stallone thotë është bërë si Noizi. A, thu? Edhe mje pak. Boksin e kam për zemër të dy. Të gjitha këto çuditëra, më duhet ta sqaroj se mund t'i lexoni kur të doni. Tashmë City Radio. Në City Radio në Instagram, ku tashmë keni të postuar edhe temën. Temën e quizit Alla City Night këtu në forumin e temave që të shkojnë, të shkojnë ndërmend. Dhe është pikërisht kush mbi këtë tok. Ka më shumë shpirtra sesa edhe vet macet more, që të paktën sipas teorisë evolucionit Darwinit, ne e njohim si gjallësat më me shumë shpirtra. Po. Ore vet. Apo s'ka lidhje Einstein këtu që ka thënë. Dhe vet is teorinë e relativitetit. Duket se Ismail Qemali. Jo, është ai faraoni. Dhe vet Isaac Newtoni ka shkluar syt me këtë. Po. Për Zotin. Për Zotin. Edhe jo, duket si kështu tem Allahu na ruaj, por në fakt jo. Është i keni aq parasysh pothuajse çdo ditë gjitha këto krijesa pjellë të kësaj toke që jetojnë në këtë të mëmës natyrë. Se çfarë po thot? Ore këta tipat që kanë më shumë shpirtra se macet. Jo, ishte kështu
tër vëmendje. Po mirë vëlla, na takon ti. Ti çoroditin ti gjëra, ha. Jo re. Trazo ujin e drejtë. Jo ku bën kështu, më unë e quaj çoroditje. Ta si lere fare. Ta. Ta. Jemi në City Night Radio Show. Kush mbi këto tokë ka më shumë shpirtra se sa edhe vetë macet? Me gjithë shpirtë ka. Për zonë. Sile përgjigjen tuaj në Instagramin e City Radios ose në direct message ose edhe në Facebook për të fituar grant një proper pizza 60 cm në diametër. Të drejtë. Si? Të drejt. Jo, mërë, jo. Se janë cajtje e kanë këshu shtrëmë dhe diametri me i vogël. Nese, apo një ëmbëlsirë nga Deseo Sweetness, ose 24 orë argëtim tek Box Gamers Club. Po, argëtim të... Edhe... Po, deshët me takim me mu, ajtë më për fuzim e dy dhurat. Po, keni dhurat dhe grendon. Ju qoj për... Më qoni për dark. Aq ndirë do na bëni. Se këshu jë ndar? Jo. Po sikur për hir të emisionit fjalë. Ah. Na ky është gati vetëm në emër të punës. Jo veti moj. E bën për emisionin, jo se ka tendenca të këqija. Tendenca. E pra. Nuk është tendencioz. Tendencioz. Jo, asnjëherë. Figure. Tendencioz. Ti çka ke pas? Mace a qena? Un iguana tank kam pasur tank. E pam edhe emisionin e kaluar. Figjura dhe plakë tank. Figjura dhe 97-a janë një binom e pandashme, një simbioz e pavdekshme, me më shumë se 7 shpirtat e macës, por nuk janë këta. Përgjigje e kuicit. Në gjithë se Tritoli parë nuk harrohet. Nuk harrohet. Ishte... Në i trego pa Tritoli dhe parë vizur. Ishte rreth... Ishte nacë. Jo, ishte... A nuk ishte ditë? Ishte ditë që u bëm pas dite. Pas ka qenë muzë. Rëndëndon. Dhe ishte Tritoli parë në duar tona. I që pak basën të të mabelë. Pa një kishim gjuar këshu nga këto gojdhënat e populli, do më thënë që... Se populli në shumë gojdhën. Po, kush ka gojdhëna nga më të ndryshme, do më thënë. Duke filluar që nga muj me Alilin e gjitha këto, do më thënë. Dhe që avinë mbrapa. Që nga që avinë Alilin? A muj? Muj dhe Halilin. E gjom, duke filluar që nga muj me Halilin. Edhe mua bashk me Halilin, se bashk e nga qënë. Po. Edhe... Kishim duar që mund ngelje pa dorë, pa këmbë, pa kokë, pa veshë, pa... Edhe ju duke interesante. Në u duke vërtet interesante, kjo thëmë. Kjo punë e të ngelurit pa. Po. Se më s'ta provojmë valë. Po, zotë. Why not? Po, dhe qefi në kishte dhe s'po na e mbante, si me thëmë, do thëmë. Po qefi u a kishte? A, na kishte. Për shembull, ta donin të ishin ata të parët që mund të ishe pa një krah, për shembull. Po pra, qefi mo. Estetikisht është lezetshëm. Estetikisht. A nuk ke nevojë për shembull të gjumë radio ku ta çojë këtë krahun poshtë asaj. Jo, por jo, e përplasu me vazhuri gjumë. E di kush jon, e di kush jon kur diku tjetër i kruhet krahun. Ku se ti jo? Se ki ata? Jo, nuk e shijon aty. E ke parasysh? E ke po sigur, po sigur të flet brinjas, për shkakun që flet brinjas. Po. Ato që mbiet krau. Çe dohet krau? Po sigur e dëgjoj për shkakun. Ti ke mulla me cop triton aty bam bam para pun. Po sigur të tikte dora e preferuar. Jo, bëj të thoshë dora më e stërvitur. E me kishin tregus. Kam pa në këto raste se Instagrami nuk e nje. Jo. Piktora që pikturojnë me komp. Ah! Edhe. Po. Don, është arritshme gjithçka, është arritshme gjithçka. Po. Me dhe. Pak mund duke hequr kupën e gjurit. O vi gjurë, bjerë zgurt sa shpirtra ke vlla. Dhe jo, ka, kështu si e ke mirizur sa shpirtra kishte krau. Jo. Jo unë. Pra, o thë që shpërtheu apo jo? Bëm shpërtheu. Po shpërtheu në një farë formë që thamë, e shqyqyr.
se kishim gjetur rreth 30 metra fitil. Jo doti. Donë nisëm para dite. E aty u erdhi. U prisim fitilin. Edhe e mbaroi mbas dite. Ai tha tani kuptoj që jo ishte ditë që pastaj u bën natë. Tani më thuaj mua ti, harroi Tritoli para? Jo, jo, Asteritali i parë i pantallonave. Ka qenë dhallë të razuar. Gjomore. Dhallë lufra e të razuar. Vetëm shkunde që kështë të razuar vetë. Ja, ta e shumë. Ta e shtu. Falemderit lufra. Nuk e ashtu, pa ashtu. Jemi në Sidrajt Radio Show dhe sot kemi temën. Pasi saj që të rëgoj vigjura, vla, më duket sigur. Më duket sigur po flasim për këtë. Vigjura e du luktun me se i ftuar. Sot do flasim për 97. E di pse e them. Se edhe me dëshmitar, në shumicën e gjitha atyre që të rëgonte, thoshte, ishte dhe ky, ka pas qënë ky, pasta ishte një tjetër, fliste për njërës tjetër. Gjynav ka vdeke. Gjynav sot janë më. Dhe ky më duket i mbjetuari. Dinosauri fosili i 97-s. Po pra, po e kuptoa sa shpirta duhet ket? Po nuk është figjura përgjithë. Po ja pra, nuk është figjura përgjithë. Nuk është. Megjithëse unë do të hap një hint që tani. Ka të bëj me diçka që e kemi. Na. A më smolek me ta? Ja. Atëre kush mbi këtë tokë ka më shumë shpirtra se sa edhe vet macet, valla. Keni parasysh atë shprehjen? Ore, qell i thu shpirti dil edhe shpirti thot jo. I thu shpirti dil, shpirti thot, po jo, s'më do. Okej. Pastaj merr atë petalin më do. Ata nuk e kanë shumë shpejt, ata sfidojnë vdekjen vet. Dhe vet vdekja ka frikën ata. Ja, këtu na fikë tani. Këtu na fikë për zotin. Dgjo, na freskon me një. Këtu na ngatrove. E diti. Mbas herës 7 domethënë. E diti që vdekja ka qenë kështu bujk. Po, para. Bujk, po ma të... Me kos, no, se me kos, korte bari me të. Korte barin edhe ta në korneve. E del me atë kosën tani, bëmë këshu si mjeshtër këtë. Ne i se, kush në këtë tokë ka më shumë shpirtra se sa edhe vetë macet? Në themi pas pak. Se pas pak? City Night, po ndishti City Night në City Radio. Okej, u rikëthujem pasaj këngë, kaq të bugur që në vuri DJ Abeli. Ej, ti Abelo, nuk e di se ke humbur herën e parë. Sa melodios. Ua cha cha. Jo, je bën shumë soul. Po. Soul system on synonymous. Okej, un po kaloj pak te nga Romeo e Julieta, Rometi dhe Julieta. Oh, sa bukur që jet. Karim Benzema. Hosot. Do bë baba. O, përf shlem, shti! Topin e morja, i kështu që... Me gjithë topin nga dalë, me gjithë topin. Ore, këtë Benzema, dhe atë Levinjen. Mos postoni mërë. Do bëhet babare. Po kështë patë t'jo, vla. Nuk e prisja, vla. Nuk e prisja, eh? Oh, no. Atere, era! Ka qelu. Avash dire. Ka qelu fund mi fund. Ah, po ka bërë me Parisin, ka bërë zinc. Fund mi fund. I ka rënë fundi. Edhe unë me sa po shoh nga fotot nuk pas kanë lidhje fare. Po ne. I ka rënë fundi Parisit, pas erë dhe erës fundi. Po. Edhe era ngjante më mirë, më thon drejtën. Wallaj, jo më mirë, po që nga goxha më mirë. Gut. Jo, era shumë lart. Shumë lart. Bile, do thosha kush është kjo që më fal, sa më lart ngjitesh, aq më shumë erë fryn. Uf. Apo jo. Po. No, edhe era prandaj ria lart. Ah, prandaj ka marrë era fundin kësaj, apo kush është vetë fundi këtu? Ja, fjalë. Apo shifet deri në fund apo? Është me efekt. Quhet fund ky për shembull. Ai është pili fund. Se vjen kështu si biçi mbrekësh më tepër. Brek me pala. Pili fund. Edhe në breg. Fryn shumë erë. Tu na pelin. Jo të tjera. Nëse, dhe shumë dzing, jo, po nëse, hajtë mo, dzing. Jo, po mund kanë zgjedhur të njëjtin personazh, por përveshje janë të dyja në një kontekst ndryshe, ku diun Sailor Moon-i më duket.
Jo, a ti kujtojmë këta që mbase sa vjen bashkuar. Ska lidhje me Halloweenin, gjithsesi. Ska lidhje gjithsesi. Po jo, ska lidhje as me këtë tonin që kemi sonde. Me kërë? Me ore me kuicin ton. Ah, me kuicin ton. Që kemi sonde të shtruar këtu në City Night Radio Show. Po, kuicin edhe jam maskullore. Për gjithë ju që mbase sa vjen bashkuar me City Radio në 80.0 FM, ju kujtojmë se jeni në City Night Radio Show, në forumin e tema që të shkojnë, se shkojnë rëmend dhe sot në kuicin ton. Kemi një temë që Grendo do jetë shumë shpejt gati ta thot për ju. Cila është tema e kuizit të sotëm? Pse ma thoni kështu? Se rroba. Sa ulet di shumë mirë kush është tema, po thjesht ku ma the kështu për moment truri mu fshi. Okej. Okej. Atëherë, tema për sot është kush ka më shumë shpirtra apo shpirta? Shpirtëra. Shpirtëra. Gjogjenci, tema është kush mbi këtë tokë ka më shumë shpirtra se sa edhe vetë macet? Asha. Si ja ka... Asha vetë macet. Ate, kush ka më shumë shpirtra se sa macet këtu në këtë botën që në karën për hisët jetojnë? Me përgjigjen tuaj, Alla City Radio që e dërgoni në City Radio Albania në Instagram apo në numrin. Jo, lera mos e thuj numrin se e kemi jashtë funksionin për momentin. E kemi jashtë funksionin numrin. Në 06-880-688-00. Por, unë e di taksi era, mos në shkurni sot. Mos në shkurni sot. Hajde të gjoj mesajet nesër i transmitim. Jo, më e bukra dikush është që pas 2-3 ditësh vazhdojnë komentojnë për temën që kemi pasur nga e shtuna besoj transmetimi edhe i pret pak parë. Ore po merrni në telefon. Unë isha dhe në takim. Alo! Se kem bledhje ti, se s'kem bledhje. I bi dhe fyllit, fyllit! O, më farë dhe shumë, po... Farë dhe si të ratë, po më si të ratë, po të emisioni si... Po, jetë në këtë gjuar i transmitim, po... O, nane! Vazhdojmë programin aty ku e lam. Billy, do më dhenë, Elis, po kështë shmirë më dha. Bilbili, do më thënë. O karno, minën, karno. Se bilë, se bilë. Ta zhimë më sabim, po fillova me italishtën. Po ne kemi këtë nativin e lindur. Jo, sono italiano vero. Il Bilbilio Elish. Bilbilio Elish, po. Zyrtarizon lidhje me Rutherford. Rutherford. Pas ka zot. Marka hak. Tani kush është çupa nga këta dy, se s'po e marr vesh. Jesse Rutherford. Ai që ka bë foton. Është ky çupa apo kjo çupa? Ne sqaroj që jemi në radio. Dhe për të kuptuar të që sapo mund të hyrni tek Eci Radio në Eci Radio Albania në Instagram. Në Instagram, po, Eci Radio Albania në Instagram. Është ai që ka më shumë followers. Po, ku kemi postuar edhe temën e kuicit sotëm. Po. Dhe ku me një përgjigje Alla City Radio që Grem do të thotë një përgjigje me shumë humor dhe jo pak spec brenda. Po, kjo pikrisht ato thotë. Kjo do të thotë që me tonelata të humorit mos u kurseni kurse me specin varet nga bordi. Jo, me specin varet nga e bleni. Se do ta bëhet me rim, se do ta marr hakun, por ka rim, s'ka rim. Ne derisa të gjejmë se kush ka më shumë shpirtra se sa macet, këtu do rrim. Këtu do rrim. Këtu do rrim sikim varë. Po, tu. Ke marr batanie me vete? Madje, edhe në ritransmetim. Dhe ritransmetuar. Ti kthej përgjigje rrobë. Ma merr çika të në telefon. Iku. Ikën tre shpirtra deri tani. Ikën. Atë sa kanë mbetur? Jo, tani kanë nikur i jemi në. Jo, po kam shumë çamancë ai va. I jemi në minutën. Dhia jon një sekondë. I jemi në minutën e fundit të shpirtit të dytë. Ja, dhia jon është Immortals. Yeah. Po bravo ky. Nuk ishte vi, ishte patate. Ishte i kolegu jon ande nga India. Jo, ai ishte kompozitori unë që ka kompozuar në mënyrë eksplicite, specifikisht për gjithë pentaksofilët që po dëgjojnë në program. Ah, s'po mbinte kjo fjala. Pikërisht këtë këngë që përmban një mesazh shumë të thellë, si patate. Dhe të rëndë. Po të rëndë, si zhardhoku në përgjithësi. Mandje, a mund ta e? Kartofël. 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 Po çoj që ta kuptojnë. Lërë drejt përkthimit. Follow me. E ku për bra, qa është ju? Je patate. A shë thu ti, për shtë mine. E, sa e madhe është bota, që nuk mban si për kjo bot. Që nuk mban si për kjo bot. Atere, kush mbi këtë bot?
ka më shumë shpirtra se sa edhe vet macet. Rikthehemi pas pak se erdhën shoqjet nga fshati tani. Okay. Presim ato të qytetit. Po. City Night. Po ndiqni City Night në City Radio. Hale, hale, hale. Ti mos bërtit i vlasë, ti sa e që përtet e gjenë një proçk. Hale, hale, ishte kjo kënga, hale, hale. Sa e që fletës me zëtë lartë, na i shua nga një shpirt. Po shëndesim sponsorin tonë. Oh, Lupra! Falender, gjo, kosin e dhis, tradita e kanë fantastik. Po, ki nuk është kosë dhije. Rëdhal Lufre. Kashajk, kashajk. Në fakt po, ajka e produkteve të bulmetit. Bile, bile, unë thëm... O, zot. Që ne... O, e më ka për me zemër. Dë. Unë thëm... Unë e di që janë Karl dhe Marx ata, po... është bashku dhe Lenini atë. O, zot, në arruaj. Carlo, Carlo, unë thëmë që të përshëndesim dhe një nga mbështetësit tanë proper pizzën, që se na hajë. Po, e drejt është, e drejt, e drejt, e drejt. Në bëj pizzë me makarona. Nuk i pas ke qeras për ditë linje ti me okendo. Në bëj një pizzë që të na e sjellësh me kamion. Në falë da se e prisin të sill dhe meti. Meti soli, soli. Meti në unë e djova. E po e pasan fajnum, pizza është për mes. Soli vafera, soli biskota. Një aranqat. Një kërti, jo mërë që aji me biskota do pakuj pizza unë. Po që në qakiza, soli. Big bubble. Na të kënjë një gjagji këto? Po në pizza. Meti gjagji. Ashtu si po thotë një soli biskota. Po, po, po. Biskota, goca ime, ha biskota. Si gjyshe. Mirë që soli. Mirë që gjyshe. Po që rabe, soli. Të tjerura. Soli një dy punime grepi, në kod lirë. Jemi duke telefonuar direkt patriotin. Përshëndetje. Jo, presim derisa. Derisa kronika të bëhet gati. Sekretaria telefonike e Patriotit. Një, dy, tre, katër, pesë. Patriot, përshëndetje. Përshëndetje. Urime kështu në përgjithësi edhe nga stafi radios për antarën e Thridocave, Brunon, edhe një shumë. Edhe këtu në City Night, i zuri lemza, nuk e dija zuri lemza më sakt. Ty. Se në na zuri nga uria. Lemza. Kërkojnë surprizën e radhës. Një proper pizza 60 në diametër të drejtë. 80, 80. 80 vllat, të fusi 20 nga pas ty. Sille me kamion, është shumë e madhe. Ja shtoj 20 atë. Okej. Patriot. Faleminderit shumë për gjitha mesazhet që keni faktuar se si proper pizza pas çdo fitore e të kuicit. Telefonon nga centrali operator direkt fituesin dhe ne këtë gjë e faktojmë edhe në Instagram, sikur e keni parë. Ju falenderojmë në emër edhe të gjithë fituesve, megjithëse u kanë thënë vetë operatorëve, por nuk e di ata kanë thënë operatorët, ne po ta them unë. Okej. Okay, ju falenderojmë dhe për shijet shumë të shijshme që na e sillni këto picat. Hajde, patriot, hajde. Në rregull, në rregull. Çfarë i ka ndodhur Brunos? Është bërë një vit më i madh. Thjesht u edhe ai u rrita. Prindrit e tij. Po krizaje. Disa vite më parë, disa vite e 9 muaj më parë, gjetën kohën që në qefe si për të kujdeseshin dhe për të. Okej. Okay. Siç janë kujdesur për të gjithë ne. Për të tërë. Me mjeshtërisht. Ata nuk e dim ne xhan se si tash i vërtetë si ka qen plani. Unë e di, unë e di të paktën se e di nga e di nga kreu i kompanisë aerore me cilën unë fluturoja para se të zbrisja në këtë tokë. Dhe më kanë thënë që kanë qenë në plazh, vëlla. Ti qenge marinar, marinar. Ja ashtu dhe unë e kenë këta. Jo, pluq, pluq, unë vëlla, gjitha ndej. Edhe unë e rëketë të amë shumë fmi vere. Hot summer. Hot summer. Je zënë kos në verë, apo? Pa më kanë thënë që dhe me zorë zura. Tani mos ja fosë. Se tani të duket sikur se ko vajtje? Nuk është ashtu siç mendon. Fëmijë verë janë vetë. Prandaj e kështu dhe. E kanë vetë ditë linë në verë, ju nuk jeni fëmijë. Po atë pra e thash në verë zënë, zënë kos. Sepse i bie i bie që jam zënë kos lufra në verë. Si kos
Je zën në ver, por nuk je fëmijë vere. Se se 9 muaj bie. Mi oni po faqe me zizuri. Paska që lu vall. Është prer pa kosë. Prer, të lutem një welcome to the city për gjithë ata që janë sinkronizuar në 88.0 FM me radion më të gëzuar. Welcome to the city. Jo, kjo ikën 4 jetë. Kjo ehja ishte se e kuptova që doje të devijoje mua. Shqyr zotit na i ka dhënë për ndihmë të mundësi. Shqyr ka Abelin ande që të ndihmon në këto raste. Jo, kemi thënë, pla. Jo, a i në ndihmon e kur na i ki kalat, pla, s'di ndihmë bredhi, në mjëgjë nga përshëllinë, se kemi mëndje. Dhe me qënë se jemi të kalat, të eni për këtë pjesën e temën, se kemi dhe. Pra, pa, të të shafosha, ndaj u theva. Dhe me që gjo, me që u përshëndetëm gjithë ju që po na dëgjoni këto momente live në City Night Radio Show këtu në City Radio, u kujtojmë se mund të bëni pjesë e kuicit ton për të fituar grant një proper pizza që sapo e porositëm për vetë. Jo, si, ka prap, ashtu ka prap, si ne, ka ashtu si ne mund të mund të keni shansin të jeni edhe ju. Pa kujdes. Keni kujdes. Jo pasi ne t'japim ndihmën. A po, se në momentin që ne japim ndihmën për kuicin, për temën e kuicit, e zgjedhim ne se çfarë fitoni ju. Kështu që shkruani që tani se keni shanse më të mëdha. Shteti ka rregulla, qeveria ka tjegulla. Shqipëria s'ka drita. Avash, avash dhe uj. Avash, avash dhe uj. Okej, okay, pra, atere. Ose një proper pizza, ose... Ose ambëlsir nga Deseo Sweetness. Ose... Ose 24 orë argëtim të Box Gamers Club. Pra. Dhe për të fituar një nga këto çmime që ne ofrojmë këtu në këtë radio show... Lurata. Ju duhet... që të ktheni përgjigje me koment ose në direct message aty ku është postuar dhe tema në Instagramin e City Radios, po, të cilin apelo si e gjejnë në Instagramin e City Radios. Thjesht City Radio Albania dhe ka numrin më të lartë të followers. Dhe kujdes, se mund dalë në një gjë shumë me pak numra. Jo, nuk ka. Jo, nuk ka parë vetëm një City Radio dhe është në New York, gjë që nuk i del në IP. Ajo është Radio si e. Jo, siti, i kam quar... Mos pi më dhalë të banë, mos pi më dhalë. Ne, as dhalë, as kose, gjiz nuk t'japim më të banë. Vetëm hirë. Po, i kam dërguar biles fotogencit, kur kam bërë. Po, ande, pigris, dhe pigris. Është City Radio. City Radio. Okay. Ajo, që është ande New York, është Radio Rurale. Madje, është në katë parë. Nuk e shumë, ka 13, si puna jo. Nuk i kishë onë, zatë. Atere, se thamë të cili përgjigjen, por nuk u a thamë akoma temën. Jo, thamë. Atere, kush mbi tokë ka më shumë shpirtra se sa mace? Përsërit e grëndë? Kush mbi tokë ka më shumë shpirtra se sa mace? Përsërit e Abel? Kush në këtë tokë? Ka më shumë shpirtra se ato maçokt. Atëherë e përmbledhim. Kush mbi këtë botë? Sa i pëlqej vetja. Ka më shumë shpirtra se sa macet. Që dihet se themi që macet kanë më shumë shpirtra, kanë 7, 8, 9, 10, varet sa mace janë. Gabim. Pse? Gabim. Nuk është kush mbi këtë botë. Është kush mbi këtë tokë? Kush mbi këtë tokë? Korrigjim. Po, as Leo. Porem, ju sugjencë. Un di që janë bërë çorap me ligjin 7501. Ju nga e kanë tokat tjera. Dhe tash bëhet një herë. Se do të robi ku të pronaive? Atë kush mbi këtë tok ose mbi këto tokat e kësaj bote ka më shumë shpirtra se sa macet. Sepse di që macet janë ajo figura është metaforë, që ka më shumë shpirtra. Ha kush? E trome më zë. Tha se theme një laf nga ta tutër. Ta që se ju drejtove këti po njësoj është. Ishte një moment që Grendo do në kishe lënë trupin e ti fizik këtu. Po, edhe isha. Edhe nuk e di ku ishe këshu në gjëndje astrale. Ku ishe të shku më dhe? Apo ande nga lepurusët. Omer Braja, para 2 sekondash, filloj Omeri se të picën. Filloj e ti, unë e ti të picën. Dhe shkruan. Shkruan. Gocat shqiptare thot që i thon shpirti zemrat gjithve. Edhe unë ndoshtoja se si din emrat. Ka ndonjë kalë aty vërdall për Omerin?
Jo, një. A, bra. E shikon në mirë sa kalave u ke fut. Ja ke fut kali të merë. Për kjo të shka, po e ka me qef. Po, që lojtë të restalë, se dhe kjo. I kam pes. I shkelen këmbën. O, në, në. Kinezët, thot. Vion me përgjigjen e ti kinezët dhe shkruan ha-ha. Po pse ha-ha? Po të të shkruan? Kinezët cimë cimë. Mësë është një laf. Ha-ha. Kinezë? Kinezë unë nuk di shumë, po kur kam qenë dëgjuar të huaj bënim, u kam thënë, bënim lingvistik. Dhe studionim fjalëformimin në gjuhë të ndryshme të botës. Dhe në një ndër dialektet e kinezë, është shumë e bukur kjo histori. Mandarin Chinese, pra kinezë janë mandarine. Kishim na sqaronin se si ata nuk kishin për emër vetor në numrin shumës, pra nuk kishin unë, ne. Po thoshin unë dhe unë shumë. Unë shumë. Po nuk pa e përcaktuar. Dhe ishte shumë e bukur si si t'inglonte në Shqip. Edhe ishte diku që ne demonstronin, pas e forta ishte që duhet ta mësonin me ta thonin. Yeah. Siç e ka mësuar dhe po ua them. Uo tanqin. Përfet. Unë luaj piano. Uo ma tanqin. Ne të gjitha jemi i bim pianos. E këtu me këto qin si piano duket. Kurse pastaj kam pasi profesor fizikulture Partizanit që e përshëndesin. Ky në atë kohë partia e përzgjodhi për të shkuar në Kin. Mirë po, Partizani fliste sa shpejt që pa ikur në Kin. Kur u kthye kishte fituar më tepër shpejtësi. Edhe u kthye Partizani, ishte një eveniment i madh në një provincë të vogël. Mm-hmm. Ndërkohë fëmijët e lagjes ashtu siç ishin që luanin me kanatiere dhe me çelës të varur dhe qafa jashtë pallatit, ndërkohë që prindrit duhet të flinin gjumë. Me çelës? Po, me çelës kështu. Po, dhe me elastik brekësh. Me elastik brekësh, po. Mos të sqaro kot se ka ikur elastiku në kohë kur ka dalë ai. Teksa luanin, thyhet një xham i balkonit tek pallati përballë pallatit Partizanit. E merr vesh ai. Partizanin çoi me kanatiere dhe ky u thy xhami po pa çelës në qafsi ishte brenda. Del jashtë. Po kush e dheu xhamin, gjithë bani Partizanit. Ngrihet ky në kat 5 të pallatit përballë dhe i shkon Partizanit. I bie zilës. Partizani del me kanatiere po pa çelës, ishte brenda. Kujdes çelësit. Dhe thot, Partizani thot, kalamat janë duke luajt jashtë, më falë që të gjoha, s'ka problem dhe për çeka. Këtë janë duke luajt jashtë, me gura me qapë luen, unë po flia, kur vetëm kur më vinë cipë, atë më kanë ty gjamën e balkonit. Tani të luen të lekte gjamën. Dhe përgjie Partizani. Qanë gjamë qunim? Qanë gjamë qunim? Aj, lere Partizani më folë kjëdesë që mu pa e pa ju lekte gjamën. Qanë gjamë qunim? Qanë gjam E përshëndesim shumë Partizanin, be, por si ka folçuni ai bazë. Nuk ishte lava aty vetëm. Por dëgjoj. Mos u ngatroni me kinezët. Thjesht i ramçi nga Kina për të thënë që s'ka të bëj me Kinën, më fal. Ta prindë Partizanin më janë dukur me shumë pak fantazi. Prindërit Partizanit. Partizani ishte prindi, ore. Prindrit, kush e vuri emrin Partizanit? Ai që ka vënë emrin Partizani Lubushko. Ai që ka vënë emrin Partizani. Por i bushkë me një dorë. Mushkë me një dorë. Fantazia 0.1. Mole. Rakatak. Me një dorë te grendo, me një dorë, jo me dy. Ka pushkë me një dorë. I stërvit të dyja ishte, ja, ju prend ndonjë. Po varet skraflevur. Normale se të dora tjetër ka pas granatën. Ypsi për ta mpi. Në një dorë granatën, në tjetërën pushkën. Ashtu, ushtar fizura. Kini parasysh, i lutem, kolegë të kësaj tavoline, të këti trapezi, as pak të rumbullakët. Apo ka qenë dorë kazmë në tjetër pushkën. Ore, ky program është transmetohet nesër, në orën 16 dhe në 18. Se jo? Mirë është, pije që të susë. Pa të keqen, pije. Ja, ta pi tani. Më gëzuar. Me dhalë lufre. Hajde gëzuar, qëmë. Nuk do të thot që të pi edhe ti, se e lam grop. Pi edhe ti, thash. Hyr!
E, sa plot të gjithë. Pas ke mbeti Halloweeni, vla, akoma i pikunglit. Kur si ishe tjetë nadhe, e bërë edhe gremdo këtë gjestin, po ku mboj shumë. Po, a i këtë demë, unë pas i Rajamit, për zotin. Pra ndaj kë mikrofoni merë me kollë për sot. Ka një gjithë mirë, mus më dhëmë koka kur. Normal, ja. Nuk i njofë të. E, di pse? Nuk e në bën një, me dhimbje koke. Ska që? Nuk ekziston aja pjesë trurit tap që njeh dhimbjen. Do të thënë, unë jam shumë i lumtur. Çfarë problemi? Kush e di sa shpirt tragjedi valla? Nuk ekziston as ajo pjesa tjetër e trurit tap që njeh trishtimin. Okej. Okay. Jo. Ke ca mangësinë në tru, domethënë. Trishtimin tha, jo shtrimin. Jo, trishtimin. Po sa kam aty ai valla. Kush trimi? Kush trimi? Kush trimi? Atëre, jemi që jemi. Jemi. A u kujtojmë edhe një herë se cila është tema e sotme? Kush mbi tok ka më shumë shpirtra se sa macet? Po. Kush pra mbi tok? E një kuriozitet për macet. Ju që keni mace. A e kanë A bën jau? Apo bën kështu, si ajo. Kjo është macë e tërbuar. Bë, një studim i studuar. Ose më saktë, është macja e Grentos, imagjino. Jo, s'kam macë, nuk kam macë, nuk kam macë. Ç'të kesh pra iku? Ku ishe me pastaj? Një studim i studuar për macet. Ky që është ulu katër. Po e vazhdu kondicionu tani se shikon ti nga unë çfarë të them unë. Vallai me nga ty me frikë kam dhe unë vla. Çfarë do të thuash? Dhe thotë që macet janë gjatë gjithë kohës duke ju dëgjuar, thjesht ju injorojnë thotë. Në fakt është. Se për shembull qend kur i flet, vjej, budolla, bla bla. Po shkrim shumë i saktë. E drejtë, e drejtë. Sa mirë një qend i grendon. Sepse jam rritur me qend. Sepse macet janë shumë individuale. Nuk kanë padron. Kanë shumë porl. Por dhe ti ama, se mos e lije mangu. Mos e lije pa thën. Se macet hanë shumë fasule me qumësh lufra. Edhe, jo, është e vërtet kjo, se kam seriozisht. Macet janë shumë individuale, nuk njofin padron. Jam vet padron i vetës vet. Kurse qenët janë të prirur që të kenë gjithmonë një padron. Ose qeni është miku më i mirë njeriu. Qeni njeriu nuk është se e konsideron si njeri padron, po e konsideron si qen. Po. Është vërtet. Tani kuptova pse kanë shpreha qen bir qeni. Dhe tani a ka mundsi ti mbledhim kalat? Ashtu? Dhe ti rregullojmë pa krevatin Grentos dhe po un po shti një këngë. Shtije, naja. Shtije, po gjo. Që tu bit të dyve, se më kërkuan kërkesa muzikore, sot. Qa do në vërë, në vërë një këngë. Me një këngë do ju të dyve. Gjo gjenësit, shti unë mes. Unë hapem këshu, fap. Fap, zi kredo për para, se bosh do më dzirë, se më ke shok. Shtat shpirtra kam prap, fap. E, po kush më te përse macet? Më tepër se da macet, kush ka më shumë shpirtra, kjo është tema. Macja... O, zot, lërë, rikëthejë pas pak. Miau! City Night, po mbishti City Night, në City Radio. I got my drugs from Amsterdam. Nuk e këndohet këngë sot, apo? Dha shpirtra. Cila këngë? Po, atë, surprizo pa kapelin? Me edhe këngë gjithsa herë kthehesh live në transmetim. Po Johnny City Night në City Radio. Dhe ky që sa po këndoj ishte Grento. Episodin e radhës do marrim shotgun me vete, do e vrasim këtë djalë. Do jetë perl, diçka. Episodi i radhës me oj. Do jetë perla, perla. Okay. I got my drugs from Amsterdam. Ishte kënga që sapo na respektoi Harabeli. Atë e dua këtë këngë. Janë këto vlezërit Nora. Nora Sisters. Janë njësoj si vlezërit Zena. Ndërko, po vjojnë komente pa fundë përgjigje të këtema e sotme e këti kuicit. E ka nda menje, do më pitë. Kush mbi tokë ka më shumë shpirtra se sa macet. Dhe begati një welcome to the city për Dati Gjimshika. Dati Gjimshika. Dati Gjimshika. Welcome to the city.
to the city. Dhe e di çto Dani Gjimshika, Dani Gjimshika. Kush ka më shumë shpirtë se sa macet? Chuck Norris. Bravo, bravo, bravo. E ke kap logjikën. Alla si di radio. Ke hyr tashmë në kanal. Tani fillon notin. Kanalin e hape dhe për ju të tjerë kanali është hapur. Ej, gjo, po, edhe Omeri nuk qëndron pastë në. Kjo është bukur fare. Është bukur. Atëherë e po i përsërisë edhe një herë temën. Kush mbi tokë ka më shumë shpirtra se sa macet? Dhe Omeri thot, duket që është burrë zotnim. Vjerën se gjej gjo, thot. Ore ti, ore ti. Atere, përshëndesim të gjithë vjerën. Vjerën ku ta kesh, e përshëndesim dhe gjitha vjerën në përgjithësi. Kalaja nga brënda. Më falni pak, më falni pak. Jo, jo, se është rëndësishme, më falni, falni. Erdi pizza. Jo, jo, jo. Është rëndësishme, do të. Shumë është po, vaj, po. Jo, mos e futu që ka të vaj, se stelma. Atere, atere, atere. Në gjithë shkallë dhe palatit, të kula e parë jeshin në gjithë me gjukatën. Tani, të kula e parë, që po, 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 po. Atere, se je live në radio, po të gjojmë gjithë, ma adje, edhe centrali multioperatori i Proper Pizzas. Kujdes. Je live në radio. Kujdes mos përmend emra lokalesh apo dyqanesh, se bën reklamë do paguash reklamën. Kështu që përmend, ke të drejtë përmendesh vetëm dy emra, City Radio Proper Pizza. Ha, këto përmendesh. Po. Ku është City Radio? Jo. Në momentin që jete gjykata, hidhi ngrinjër sytë lartë nga qieli, po jo në qiel, nga kula, dhe do shofësh një tabel City Radio 88.0. Madje, ajo 88.0 ta bën me sy. E shef? Pa jetë i gjukata. Jo, mos futi rrugica, vla. Te gjukata, dhe ashtë të semafori. Taksi ratës, ata si arrojmë. Hajde, merë prapë kur t'jesh prapë të semafori. Hajde. Okej. Okay. Atëherë po bëmim. Padëm një shkputje të vogël këtu, domthonë sa të sharonim, po sharonim motoristin se na hahet pizza. E ke shumë të keqe këtë që e di që jam mësuar të jo të futesh, po të hidhesh sipër. Po jo. Por në gjithë të zallamanin. Çfarë tha? Por. Por në gjithë zëmallin. Jo, si... por. Po më bëj për mos e bërë si ai CNN për jurt. Është me kufi ai. Nuk i shket gjë. Un pash këtu se isha shumë i vëmendshëm. Ha. Një marrë kalaja nga brenda. Sa për vjerra këtu bie? Për vjerrën. Vllai, dgjoj këncën. Ha. E para njëri thash atij vjerrën u ta kesh përshëndesin. Jo, se kam vetë unë. Po, dhe tjetra. Thash një përshëndetje për gjitha vjerrat në përgjithësi. Por po e deklaroj publikisht. Unë nuk e di për vjerrat e tjera, po si gatuna e vjerra ime, të paktën për atë nuk e them dot që jo. Për të tjera pastaj s'ka problem të flas me të vjerrën. Tani prapë se më falni motoristi. Na bënë halal se kemi motoristin. Je dhe shkalla. Atëre, ke një port vetrat me xham aty që ke ca pemë të mbjella pa leje aty brenda? Okej. Okay. Ato pemët aty që ka mbjella administratori ynë me lekë të asensorit që nuk rregullon. Po del dikush të... dhe çipin që nuk e jep. Po. Atëre, po të hapim portën dhe po ta vëmë çipin që sipër. Ti sa të vesh asensori shtype me gishtat të gjën. Kur të hapet asensori shtyp 11-ën. Dhe se taksirat se na e ka bërë asensorin si filmat Mission Impossible. Atëherë tu hap dera? Tu hap dera? Atëherë tani futu brenda. Po tu hap dera mos rigazo e futu brenda më jo mua. Është ftohtë. Shko te asensori. Shko te butoni direkt dhe shtype ti. Ti shtype. Derisa të vi. Pas. Shtype. Shtype prap. Pas. U bë kuqe. Erdi, u bë kuqe, po vjen. Motoristi si Tom Cruise. U vjen. Po vjen. Tu art motoristi. Erdi. Okej, e pra, ti kishin vënë atë këngën motorit. Ton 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 ton. Jena... Vase mund të atë gjojnë keq në këto momente gjatë transmitimin në radio apo në live stream,
nuk kanë të bëjnë fare me tëntën apo me tëntënden, po është me tëntën, është në, jo më. Tëntën. Vazhdojmë të temë. Unë nuk maj përgjësi për tëntën, unë bëja të... Gjo, është momentit të japim atë ndimën. Gjo, në fakt... Ndima është dhenë. Kush? Jo, që ndima është dhenë? Ka dhënë goxha ndim, unë po konsideroj si ndim atë përgjigje me Chuck Norris. Po nuk është Chuck Norris, ka dhënë kisë Chuck Norris. Jo, e, gjot, se shqyqyrë Zotit ja arritën ditës që disa prej kanaleve shqiptare të mos jenë shqiptare kur transmitojnë ca gjëra. Se qa, fa? Jo, e, kemi parë plot gjëra që transmitojnë provime të shteteve të tjera. Por janë ca provime televizive. Ma, që po qëndrojt e Chuck Norris në televizor e kam parë. Kjo është ndima akute. Jo, gjon, ndima akute, unë quja të... E ka atë këngën apeli? Vërë që ka pëllë. Këngën... Allah unë arruajt. Lezit Nora. Ata me metal. Nora Sisters. Kjo këngë është sa metalike, aq edhe melankolike. Ka për cikë atë, të të jasë nga. A, s'ka për gjama. Puna i sel pizën si indian. E, të të tullu e një. E, pizën si def. Tank. Nese. Lera se thonë përgjigje në funda, po. Gojandim. Në fakt kjo ishte përgjigja. Unë... Në farë se të lame atë në dorë, dy... Thëmë, fillojnë skualifikimet në këto lëndime. Po, pikërisht jo. Tani, jemi në edhe që përsektojmë se qëfar fitohet. Atëre, e përsërisim edhe njëherë. Omer Braja ka shkrujt. Kush në bitok ka më shumë shpirtra se sa maset. Dhe Omer Braja thot, John Wick? Edhe ka bërë edhe James Bond. Edhe James Bond. Ka më keq. Më beso, ka shumë keq. Keni parasysh, ore sa duhet për shembull që gojandim. Në qoftë se pengohesh, të pish në tokë. Sa duhet? 0.8 sekonda. Në koreale. Në koreale është gdap. Okay, kaq. Sa mund të jetë? Ndërkohë, sa mund të jetë e gjatë është zhgdap gdup. Lera se furiskoçej. O zot. Mirë. Po ma ça? Era. Dili jashtë. Jo, ju të radhës futur në prenda. Mos e hani pizzën. Mos e prek pizzën. Mos e prek gocën ti. Kuqër dreqë. Iga një. Na falni se... Kishim lëm pitbullin, ma pangë. Kishim lëm pitbullin të më studio. Nuk është as qeni, përgjigja. As grenë, të disha përshar. Kalbi me frimorët, dhe madje. Me petangë se ofilët. Jo, ata janë... Gjo, Omer Braja, ira nga Kina. Ku doli? Po jo, mirë bërë se... Mimalaj. Jena të afer. E... Afër është skrapari nga Himalajet. Po, a bazalium me kalë është uot nga malin mal. Po, vetëm skrapi ndan. No, e bje skrapi i parë. E kemi E kemi pizzën të dira, po kush e hafuj. Bravo. O ti, kush është në regji tani, mundati? Kush është në regji? Gjom! Sullo! Aty, ndaloj të shqimi aty brënda. Sullo! Ndaloj të shqimi aty brënda, e pa shumë seriosisht kjo që. Ndaloj të shqimi aty brënda, dhe e dyta, ti në regji. Shpet! Dhe e treta, jep një përgjigje në ore. Atere,
Jo, sot kemi ultra. Oh, sot kemi ultra music festival. Ultra music festival sonte. Po e di pse Aroma un, se e thash gabimisht e hanin edhe. Me timen, jemi ritransmetim tani me ultra. No, sot Genci është në premte sot me vetën. Është xhuma, prit se kemi trek kshu i kuesh që mbas janë përgjigje. Ça thot kjo? Ti kshyrim. Ça ti bësh ti kshyrësh? Ti kshyrim me bafar. Si akoma i binte fyllit thotë. Ai qen ka para 2 javësh o vlla. Jo, më para një ditë, para një ditë po. O vlla, je akoma në tetor. O zot më rrot. No, nuk ka përgjigje tek. Okej, nuk ka. Atëherë, shohim edhe një herë përgjigjet këtu tek e ka sjellë, ka sjellë Omeri. E ka sjellë Omeri. Prapo Omeri. Prapo Omeri. Paske qen Omer. Omer, thuaj të drejtën, thuaj të drejtën. Cila ishte ndihma ose hinti që ty të ndihmoi? Un shoh që këtu ka rrjedhje informacioni. Jo, jo, jo. Nga cila ndihmë orientove të kjo përgjigje e fundit që sjell? Na e shkruaj tani në Marcello thotë me siç ta kuptoj. Omeri. Ha? Mos na se shikon nickname ka. Kë ushqera me nga qyteti student. Djo këtu, djo, djo. Se është përgjigje gjarë para 3 minutash. Jesh noshto kodë fundit. Ore je tra shumë deshi poshtë. Atëre, Omer, pres përgjigjen na thuaj nga cila ndihmë e more orientimin drejt përgjigjes së fundit që të çove para 3 minuta. Nga u ngacmove. Kush ngacmove? Na tregu këtu se i bimne. Kush mbi tok ka më shumë shpirtra se sa macet. E ka thënë. Mos harroni thashë në e di Omer. Disa ekrane shqiptare kemi parë plot që atëre, Omer Braja shkruat, kur vendoset muzikën e James Bond, më duket se mendova për atë. Po pastaj ajo Indiana. Tash po Chuck Norris na ndihmoi goxha thot. E drejtë, e drejtë, e drejtë. Tash që ishte në fakt. Ndrim akute po. Akute vetëm në ati. Ej, po jeta, ta themi sinqerisht. Më thoni ku tjetër përveç se nëpër prodhimet qoftë telenovela qoftë filma indian, qoftë telenovela indiane qoftë prodhimet Bollywoodit, keni parë Bollywoodi është shmendurisht i shmendur. Me, e ka, ndaj ka bollën mrena. Po. Me spyllit. Më thoni ku tjetër keni parë që ti thot shpirti dil e shpirti thot ikore se ore, se po kam skenën tjetër. Se po the se jemi natën von tani dhe na lejojnë këto. Po pra, po jemi nesër transmetim çik ditën herët. Ishte njëri domethënë që vrau një tjetër me zorrët e veta. Po. I kishin dalë zorrën në tokë, një të marrë zorrët e veta e ja lidhim gryk atje e mbyti. Po. Pse ai tjetri që ti më tregove Biles, ishte me motor, po ndishte një xhip, i ra me shkel në xhipit, xhipi bëri. Po, tuti u rrotullun të dy kështu më valla. Po. Dhe ajo që ishte marr peng nga xhipi fluturoi direkt mbrapa në motor, ë. Ta vdiqën gjithë. Ata me xhip vdiqën me një shkelm. Kurse ky motor një shkelm dhe kalja 2 gra. Ore. Kali me kos në dorë, tu i ka. E futi një shkel mute marmita, plasi motori, doli kofën në najer. Qa dhuti? Këtë tjetër, përveç se aktorët indian të telenovelave apo filmave bollywoodian, keni parë të mos u dalë i shpirti. Edhe macës i delë, me të shtatën herë, me të shtatën herë dorëzohet. Tre seriale për me thonë deka. Kurse këtyre, kush? Nuk më mjaftojnë 7 seri. Në ja pra. Nuk më mjaftojnë 7 seri. E vreta e të seri e parë? Jo, më dha dele të seri të dytë. Po këtu më pse ku vdiq? Un kam parë një kështu, nuk e di kush na stacionet e jepte. I ram shpull vjerra. Unë u çova, ika në tualet, u ktheva, isha akoma duke u rrethulluar. Po pra. Dashue, ata po harrova. Dile duke u rrethulluar ishte edhe to be continued. Ore, unë një herë, sinqerisht. Madje edhe unë sa u ktheva nga tualeti. E gjeta prapa aty edhe. I rash direkt në dorë televizorit. Nuk thashë kishte ngjecur. Thashë kishte ngjecur. U marr ata të internetit, o valla. Asaj gjë. Ju morën mend si rash fort. Ju morën mend po prapë çra. Ja, televizori. Oh! Mu prish televizori edhe ajo s'ra për thok. Oh, no. Atëre. Përgjigja e shi, Omer Braja që do ta di, o çuna po ktheni përgjigje. Po ke fitu. Po jo. Pica sot apo fushim?
Gjoj, sot e përcaktoj nese, qëfar fitohet? Ishe gjitha këngë indiane aty. Dhe me thënë drejtën, me thënë drejtën, ajtë shumë sa këndua me kërcujem, pizën e morën për veta. Tema e sot me kishte një përgjigje. Shikoj, dhe për të gjithë ju që do të dëgjoni nesër një transmetim, mos sillni mesazhe as pas nesër, as të shtunën, as të hënën, as të mërkurën tjetër për aktorët indianë. Jo, të hënën, të hënën sillni. Jo, jo, për aktorët indianë jo njërë. A, për aktorët indianë jo, për të hënën kur kemi emisionin e radhës. Po, për, kas, për pakistanezët. Ritakohemi prapë për të hënën. Do kemi temën e re. Kazakistan. Kazakistanezët. Kines, mo. Në regull, në regull, në regull. Falenderit që ndoqët deri në fund këtë telenovel indiane. Indiane. Por gjithsesi e qitëm më shpejt fundin se sa atyre u dilte shpirti. Shiko, jo, kam diçka për Omerin. O zot, jo mos i dilë shpirti këtij. Ta sqarojm, ta sqarojm djalin për as. Se edhe edhe e kripur shumë të kohët e fundit. Ti mund të zgjedhësh një ëmbëlsirë të Theo Sweetness, që janë shumë ka dy formular aty s'ka ardhi mari. Bëj tre, ç'a them. Ose Box Gamers Club është një vend shumë argëtues. Po. Si mos mund të luani video game aty? Shpata si aty s'ke për të parë vend tjetër. Mund të marrësh të dashurën tënde, të shkosh te ka dhoma për i vet, bësh çfarë do qefi atje. Jo, jo, jo. Jo, jo, qetoni. Jo, se kemi qorrin jo. Un du. Jo, për qorrin e thashun, se më doli të bëj dëm aty. Qorri ja ka dal me sukses një gjëje. Ti bëj qorra gjithë të tjerët që mos e shofin dot ku është. Bravo Qorri! Ja këtë. Shiko, dhomë prive e ke, po mos lush patat sot qoftë. Në rregull, falënderit Lufra, falënderit Proper Pizza, falënderit Box Gamers Club, falënderit edhe Deseo Sweetness. E thash se do harronim, vazhdo tani. Falënderit Genc, falënderit Grando, falënderit Figjura. Mjaftuan të falënderimet e Gencit, ha. Hajt natën. Me mua Belin mund të shihemi. Të premten të libraria dhe të urgjenca, keni edhe libra edhe që se doni. Edhe shiringa? Dhe qëtunë të kodi. Me serum e vete do vjetë. Me serum, hajde se t'i e vlajtë ty, serum e sa dushin. Gjore, jepi adhe këshu se e tret vetë kë. Gjiz do t'ja, gjiz. Vedim që më shpurja. Si për reaksion. Jo, e di. Mbetet si unë bazë. Po e marrë dhe unë fjallën, me që se ngella pa e thëmë fjallën të në fundit. Po së të shpirtit jo. Nga unë Figjura, hajt natën. Mos harroni transmetimin, 16:18, nesër. Dhe rikthehemi të hënën, live, sërish tu në City Night Radio Show. Nga Figjura, prap. Hajt natën. Jo! Si del shpirti i kalit. Ose këti kali tjetër do. Se, sa kale janë? Ngeli kali mathi, stavës. Ngeli kali najer. Po të kam thënë, mua apelë, mos e lërë qelësin ati. Po ha, pra, se... migu thot. Ja kishe lën Grendo, në radha që kaloj. Ja kishe lën Grendo edhe. Tenga fundi, gjede ku t'ja vijë. Allakatet ku kalit, tenga fundi. Gjistësi, hajt natin të gjithë. Hajt natin.